Muslimi transmeton, thot i dërguari sallallahu alaihi wasallam, kush i përsërit fjalët e muezinit, thumë, pastaj në fund, kur thot pra muezini, në fund, la ilahe illallah, edhe ne themi la ilahe illallah, pastaj po na thot, po na mëson diçka shumë të madhe i dërguari sallallahu alaihi wasallam. Thumë sallu aleje, fe men salle aleje, salaten wahideten, sallallahu aleje ashra, Allahu ekber, vlezë dhe motra. Qfar premtimi madhështor, qfar si hariqi shumë i madhë për neve, diçka qka nuk mund të përkethon, përthekon, imaginata jonë. Pastaj thot, dërgonin bëj muë, salavat, sepse ai i cili dërgon një salat për mbi mua, Allah dërgon mbi te 10. Çfarë kuptimi ka sala? Sala, Allah thot në Kur'an, inna Allahu malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi. Me të vërtet Allahu dhe melaiket dërgojnë salate për mbi Muhammedin alayhis salam. O ju besimtar, edhe ju dërgoni salate për mbi Muhammedin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Pra kemi salatin e Allahut, të melaikeve, edhe të besimtarve të njerëzve.